Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslim ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Të gjitha falënderimet, lavdërimet, adhurimet i takojnë Allahut Azza wa Jall, nëse paqja dhe bekimet e Tij qofshin mbi Muhammedin alejhi salatu was salam, mbi familjen, mbi shokët dhe gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Vëllezër të nderuar, edhe sot jemi në takimin e zakonshëm nga takimet e tona të përjavshme dhe e lus Allahun xhelle ue ala që të na i bekojë këto takime, t'i bën të dobishme për neve në këtë botë dhe në botën tjetër. Jemi me serinë e emrave të bukur të Allahut Azza wa Jall dhe me përfitimet nga këto emra dhe ndikimin e tyre në jetën tonë të përditshme. Dhe kemi kaluar, do të thotë ligjëratë pas ligjërate, përmes emrave të ndryshëm të Allahut Xhelle Xhelaluhu. Sot jemi gjithashtu në takim me një emër prej emrave të bukur të Allahut Tebareke ve Teala, që këtë emër dijetarët e kanë konsideruar njëri nga emrat më të nevojshëm për robët e Allahut Xhelle Xhelaluhu. Fjala është për emrin e Allahut El Ghafur, ai i cili është El Ghafur me kuptime që do t'i marrim më tutje. Emri i Allahut El Ghafur në Kur'an është përmendur bashkarisht me format e tjera, po të të njëjtës rrënjë, El Ghafir, Ghaffar, në këto forma është përmend dhe në kësisoj përmendje ndoshta arrin më tepër se 100 herë të përmendur në Kur'an. Dhe është përmend gjithashtu i kombinuar me emrat e tjerë të Allahut xhelle ue ala e më zakonisht me emrin e Allahut Ar-Rahim, Ghafurun Rahim, Ar-Rahim e kemi marrë apo. Fjala ghafara në gjuhën arabe i ka disa kuptime të cilat japin në fund të fundit një kuptim të përgjithshëm që ka të bëjë me mbulimin dhe fshehjen. Andaj ghafara në gjuhën arabe i thuhet kur diçka mshef ose kur diçka mbulon. Prandaj edhe asaj mburojës që mbulon fytyrën me të, luftari në rrugën e Allahut azza xhel apo çfarëdo lloj luftari tjetër që e mbulon fytyrën i, i thonë mighfara ose mighfar do të thotë asaj që mbulohet fytyra. Andaj edhe sikurse ka ardhur në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili është plagos ditën e Uhudit dhe pjesë të mighfarit të mbulojës kanë hyrë në pjesën e brendshme të syrit të tij sallallahu alaihi wasallam. Andaj kjo është kuptim gjuhësor i fjalës ghafara, prej të cilës rrënjë pastaj vjen edhe emri i Allahut xhelle ue ala në format e tij të përmendura në Kur'an edhe në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thash ose si Ghafur, ose si Ghafir, ose si Ghaffar. Edhe pse në një analizë pastaj më të thuktë dhe më të hollësishme kanë dallime ndërmjet veti edhe këta emra, edhe pse e kanë një rrënjë të përbashkët. Mirëpo, burimi i tyre gjuhësor është nga ghafara dhe kuptimi i këtij burimi është mbulim dhe është fshehje. Nuk ka nevojë për të sjell argumente nga Kurani dhe nga Suneti për të vërtetuar se ky është emri i Allahut Azza Jall. Ngase mendoj që çdo faqe e Kuranit gati kur shfletohet nuk ka vend gati në këtë faqe e që nuk përmendet dikund emri i Allahut xhelle ue ala Ghafur. Madje një sure e tërë e Kuranit është surja El Ghafir, po që është në emër të Allahut tebareke ve teala. Andaj Allahu xhelle ue ala thotë ela inna Allaha huwa al-ghafuru ar-rahim, thotë vëni re dhe dini se Allahu xhelle ue ala është ai që është Ghafur dhe Rahim. Dhe në hadithe të tjera të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku është përmend gjithashtu edhe emri i Allahut xhelle ue ala se është Ghafur, madje edhe vet kërkimi i faljes nga ana e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Faghfir li, më fal mua, përmes kësaj ghafara është një argument se emri i Allahut xhelle ue ala është El Ghafur. Në raport me Allahun xhelle ue ala, ky emër çfarë kuptimi ka? Normalisht emri i Allahut El Ghafur, El Ghafir, edhe gjithashtu Ghaffar nuk del jashtë kornizave të emrit të kuptimit gjuhësor të këtij emri, apo. Andaj të gjitha kuptimet që kanë të bëjnë me emrin Allah xhelle ue ala El Ghafur sillen në këtë kuptim, sillen në këtë rreth të fshehjes dhe mbulimit. Pastaj dijetarët kanë ardhur kanë dhënë disa prej mendimeve të tyre për dallimin mes këtyre tri emrave që thash e kanë të njëjtën rrënjë, Ghafir, Ghaffar edhe Ghafur, duke thënë se. Njëri nga këta emrat apo është për qëllim mbulimi në këtë botë. E përmes emrit tjetër është mbulimi në botën tjetër, e përmes tjetër emrit është, do të thotë, ruajtja nga zjarri i xhehenemit. Edhe pse këto janë të gjitha, domethënë, përpjekje të ulemave që disa i kanë përkrah e disa nuk i kanë përkrah, por ajo që është e rëndësishme të dimë se Allahu xhelle ue ala e ka emrin El-Gafur dhe ai na mbulon të metat tona dhe ai mbulon mëkatet tona para njerëzve në këtë botë, para familjarëve tonë në këtë botë, para miqve tonë në këtë botë dhe gjithashtu sikurse ka në hadithin e Muadhit radiallahu ta'ala anhu, Allahu tebareke ve teala na i mbulon edhe këto të meta ditën e gjykimit, madje edhe në mënyrë pak më specifike se që mund ta paramendojmë, duke e afruar robin e tij dhe duke e vendosur mbi të, do të thotë mbulesën e tij, që askush mos të ndëgjon dhe askush mos të sheh, e pastaj kur të sigurohet robi se askush nuk po e ndëgjon dhe askush nuk po e sheh, atëherë Allahu xhelle ue ala thotë ja abdi e tadhkuru dhanba hadha, apo o robi jem, a e kujton këtë gjynah, a e kujton këtë gjynah, e kujton Allahu xhelle ue ala dhe e rikujton robin e tij me mëkatet që i ka bërë dhe padyshim se robit i kujtohen të gjitha. Ngase Allahu xhelle ue ala ia mundëson që t'i kujtohen mos të harron. Edhe në qoftë se në këtë dunja ka harru nga mëkatet e tij, e atëherë Allahu xhelle ue ala thot inni satartuha laka al-yawm. Unë sot po t'i mbuloj ty, ngase t'i kam mbuluar edhe në dunja. Prandaj gjitha këto janë përmes emrit të Allahut El-Ghafur. Dhe ceka në fillim të nderuar se padyshim ne e, kemi nevojë për çdo emër të Allahut azze ue xhel, ngase çdo emër i Allahut tebareke ve teala na jep një mundësi që të përfitojmë nga Zoti jonë. Ngase na jemi të nevojshëm për Allahun xhelle ue ala dhe nevoja jonë për Allahun xhelle ue ala nuk kufizohet në një fushë të caktuar, nuk është në një mejdan të caktuar, apo, por ajo është në shumë fusha. Madje ndoshta nuk mund të paramendojmë ne në cilat fusha neve na duhet Allahu xhelle ue ala. Nganjëherë sprovat e jetës dhe sfidat e jetës neve na mësojnë sa për shembull edhe këtu paske nevojë për Allahun xhelle ue ala. Për shembull edhe këtu je ti i dobët nuk e nuk e ke ditë. Ngase, sikurse e përmenda, nganjëherë njeri nuk mund të paramendu se është kaq i dobët, ose është kaq i nevojshëm, ose kaq mund të ketë frikë për shembull, si të nuk mund të paramendu. Por vijnë telashet, vijnë sprovat e ndryshme, stacionet e ndryshme të jetës së kësaj bote dhe i bën njeriu të kupton se sa qenka i dobët, i bën njeriu të kupton se sa qenka i paguximshëm, frikacak e kështu me radhë. Andaj sa herë t'i shfaqet ndonjë dobësi njeriut, apo Përmes saj i shfaqet edhe nevoja që e ka për Allahun xhelle ue ala. Sikur që e kemi cek edhe në vendet e tjera, sa më tepër e kuptojmë se jemi injorant, apo aq më tepër e kuptojmë emrin e Allahut El Alim, që është i gjithëdijshëm. E kështu me radhë çdo emër tjetër të Allahut tebareke ve teala. Mirëpo, njeriu për gjitha këto ka nevojë. Dhe thashë nevoja e tij për Allahun xhelle ue ala është e shumë dimensioneve, e shumë mejdaneve. Mirëpo, në qoftë se pastaj fillojmë të klasifikojmë këto nevoja në bazë të rëndësisë, do të shohim se njeriu ka më së tepërmi nevojë, sipas tij, jo sipas asaj që ka nevojë reale, po sipas tij, më së shumti ka nevojë që t'i mbulohen të metat e tij, apo. Paramendo krejt me i pas, na, gjitha me i pas, krejt i ki, apo. Domethënë, nga begatitë e kësaj bote, ose krejt çka dëshiron, mirëpo, është një problem, apo. Për çdo mëkat që e bëjmë, një shejk shfaqet, apo. Në ballë ose në sy ose ose sikurse ka thonë Imam Ebu Hanife rahimahullah, fillon me kundërmu një erë e keqe, a kish me pas pastaj kuptim këtë ajo tjetër që kem? Absolutisht jo. Pra njëri për shembull, sikurse kanë pas në disa kohëra të kaluara të Beni Israilit, kur njëri ka bërë mëkat, i është shfaq një vijë e zezë në fytyrë apo. E ka njoft, prom ke bo gjynah. Kështu Allahu xhelle ue ala i ka i ka dënu që t'ju shfaqen mëkat ngase do të thotë kanë keqpërdor mbulimin e Allahut xhelle ue ala mbi ta. Dhe paramendo sa kemi nevojë për këtë mbulesë. Jo vetëm për periudhën e kaluar kur kemi qenë ndoshta në injorancë të zhytur dhe në mëkate, jo vetëm për ato me na mbulu, por edhe tash kur jemi udhëzu, përsëri ne kemi ndonjë të metë, kemi ndonjë mëkat që kemi dëshirë që Allahu xhelle ue ala të na e mbulon dhe gjithmonë mbetemi me shpresë se na do ta rregullojmë, na do ta përmirësojmë, por preferojmë vazhdimisht që Allahu xhelle ue ala ta mban mbi neve këtë mbulesë që e bën përmes emrit të Atij El Ghafur. Andaj na mbulon në këtë botë, na mbulon në botën tjetër dhe gjithashtu do të thotë kur na mbulon, nënkupton se na fal. Se mbulimi nuk ka veç t'i mbuloj, po dikur këto ruhen. Jo, mbulimi i kësaj radhe me emrin Allahut El Ghafur është mbulim që nënkupton edhe faljen. On të mbulon, domethënë të fal. Prandaj. Gjitha këto, thash janë, nën hijen e emrit të Allahut xhelle ue ala El Ghafur. Mbulon, fal, mbulon këtë botë, mbulon botën tjetër, na ruan nga zjarri i xhehenemit e e kështu me radhë. Andaj mbulesa e Allahut xhelle xhelaluhu të nderuar është një begati dhe mirësi e madhe për neve. Mirëpo, padyshim se nuk duhet robi me e keqpërdor këtë mbulesë dhe me u llastu nën hijen e saj, që të vazhdon me mëkatet e, e, e tij dhe të keqpërdor se Allahu xhelle ue ala është falës. Ngase po, Allahu xhelle ue ala është falës, mirëpo nuk është veç falës, por është edhe diçka tjetër. Sikurse ka thënë Allahu xhelle ue ala, "Nebbi ibadi, lajmëroji robët e mi se unë jam Ghafurun Rahim, se unë jam ai që mbuloj të metat e robëve të mi dhe ua fal atyre dhe jam i mëshirshëm." Mirëpo, wa anna adhabi huwa al-adhabu shadid. Mirëpo, njëjtin ajet është, njëjtin vijë. Mirëpo, kujtoni edhe përkujtoni gjithsesi se edhe Dënimi jem është gjithashtu dënim shumë i dhimbshëm apo. Prandaj ky emri i Allahut El Ghafur, sikurse do të flasim tek tek dobitë e, e këtij emri, do thotë nënkupton një stimulim, një ambicie për neve dhe gjithashtu një përkrahje që të pendohemi tek Allahu xhelle ue ala dhe të shpejtojmë procesin e përmirësimit tonë. Mirëpo në qoftë se dikush llastohet nën hijen e mbulesës, historia Dhe ligji i Allahut xhelle ue ala ka dëshmu se jo rrallëherë të tillët janë demaskuar dhe janë poshtnuar para krijesave. Në qoftë se kanë keqpërdor, do të thotë mbulesën e Allahut xhelle xhelaluhu. Andaj ë në kuadër të kuptimit jemi ende jo te dobitë, në kuadër të këtij të këtij kuptimi, Sheikh Sadi rahimullah në tefsirin e tij kur përmend komentin e emrit të Allahut El Ghafur, thot është don el el afu edhe el ghafur el ghafar, gjitha këto janë në kuptim të faljes dhe mbulimit, thot është ai i cili vazhdimisht te krijesat ka qenë i njohur si i tillë, thot. Andaj subhanallah kur krijesat e Allahut xhelle ue ala nuk e kanë njohur Allahun ndryshe përveç se na fal Allahu xhelle ue ala. Ngase ka qenë emri i përhapur tek Allahu xhelle ue ala dhe i rrënjosur në natyrshmërinë e tyre, thot. Andaj, edhe vazhdimisht thotë ka qenë i cilësuar me falje dhe mbulim tek robët e tij, apo. Andaj çdokush kullu ahadin muttarun ila afwihi wa maghfiratihi, çdokush është i nevojshëm për faljen e tij, sikur që është i nevojshëm për mirësinë dhe mëshirën dhe bujarinë e tij. Andaj Allahu xhelle ue ala thot Saadi ka premtuar se na fal, mirëpo kësaj falje i ka bashkangjitur sebepe shkaqe që ne duhet t'i ndjekim ato Shkaqe, apo. Andaj Allahu thot: "Wa inni la ghaffarun", unë jam ghafar, po në kuptimin e mëhershëm që folëm për ghafar, por jo për çdo kënd, për kënd limen taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, për ata të cilët do të thotë pendohen tek Allahu xhelle ue ala, besojnë, bëjnë vepra të mira dhe vazhdojnë pastaj rrugës së udhëzimit. Sikurse e përmend kët, do të thotë në tefsirin e tij në kuadër të këtij ajeti apo. Andaj Këto janë kuptimet e këtij emri të Allahut xhelle ue ala apo i këtyre emrave të Allahut xhelle ue ala në raport me Allahun subhanahu wa taala. E sa i përket pjesës së dytë të zakonshme të ligjëratës tonë që ka të bëjë tash me ndikimin e këtij emri në jetën tonë të përditshme dhe me përfitimet që ne i kemi nga kjo, padyshim se edhe këtu janë disa pika të rëndësishme që mendoj për neve përbëjnë aspektin më të rëndësishëm të tërë kësaj që po flasim ne për të. Fillimisht dobia e parë që e marrim prej kësaj është një dobi që zakonisht përsëritet apo andaj kur njeriu e kupton se sa të meta ka apo dhe sa i dobët është dhe një zbulim i një të mete sa kish me i shkaktu problem në jetën e përditshme apo. Apo Pa dyshim se kjo çfarë bën? Me dashtë Allahun xhelle ue ala. E nxit dhe motivon me dashtë Allahun tebareke ue teala. Madje paramendo disa prej veprimeve tona Allahu xhelle ue ala i ka falur pa kërku na falje fare apo. Sikurse është çështja e mendimeve që sillen nëpër kokën e njeriut apo. Ato që do thot mund të jenë në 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 fushën e hamendjeve ose vesveseve të shejtanit e kështu me radhë, megjithatë është pjesë e cilët ka ti. Apo Allahu xhelle ue ala, sikurse ka në hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se Allahu xhelle ue ala ja ka fal umetit tim. Shiko, s'ka thon ja fal kush kërkon teube, jo. Ja ka fal paraprakisht, kjo është e falt apo. Për atë që pëshpërit nefsi te ata apo. Andaj neudhubilah nganjëherë njeri për shembull kur gjendet para ndonjë harami, nefsi pëshpërit. Po ai e nal veten e tij se ka kontroll, po nefsi vet pëshpërit për haram apo. Apo do të pëshpërit për qoftë në drejtim të gjinisë së kundërt, apo qoftë në drejtim të aspektit material, apo qoftë çfarëdo qoftë, nefsi e kërkon, njeri e stopon veten e tij apo. Mirëpo këtë pëshpëritje të brendshme nuk e ndëgjon askush pos Allahu xhelle ue ala. Paramendove që kjo të jetë e zëshme apo. Çfarë do të ishte jeta e njerit apo? Allahu xhelle ue ala paraprakisht këtë ka falë. Pastaj gjithashtu, domethënë, në kuadër të kësaj që Allahu xhelle ue ala e fal dhe e mbulon, emri i Allahut El Ghafur, El Ghafar, ka ardhur në formën El Mubalaga, El Faul dhe Faal. Mubalaga është lloj hiperbole. Mirëpo në raport me Allahun xhelle ue ala nuk është e shtuar e pavërtetë. Mirëpo ulemat thonë kur vjen emri i Allahut xhelle ue ala në formën El Mubalaga, në formën e kësaj hiperbole, nënkupton nënkupton sasinë edhe llojin. Andaj në kuadër të emrit të Allahut xhelle ue ala është se nuk ka sasi e mëkateve që mund ta sfidon mbulesën e Allahut xhelle ue ala. S'del jashtë saj. Keni bërë shumë gjynahe nuk po i nxen me mlu tash. Kena mlu ballë po s'po i nxen. Apo s'ka kësi s'ka kësi gjynahe ose ose s'ka sasi mëkatesh që mund të bëjnë robët e Allahut xhelle ue ala e që Allahu s'u mbulon apo. As në raport me individin, as në raport me shoqërinë apo. Sa mëkate bëhen sot Allahu xhelle i ka mbulu apo. Gjithashtu edhe në raport me llojin. S'ka lloj mëkateve. Prej më të madh deri më vogël që e sfidon mbulesën e Allahut xhelle ue ala. Unë e mbuloj këto, ama kjo është e tepërt. S'un s'un ta mbuloj këtë. Andaj në këtë botë shohim se sado që ke afërsi me dikën apo, e sado sado që i pushtetshëm megjithatë ka skandale që nuk mblohen. S'munden mbulu. Ato mund të evitojnë disa pasoja, kështu me radhë, po nuk nuk lënë pa dalë apo. Ose sot ose dikur dalën apo. Ndërsa ka skandale që ndodhin në vetën tonë, apo që subhanallah kurrë nuk dalin apo. Ndoshta ti kujton Allahu që jeumul kijame thotë ka pas çka me dal me ta prish me familje me këtë, apo? Po që unë ta kum mbulu. Andaj gjithë kjo mirësi e Allahut xhelle ue ala përballë të metave tona, përballë skandaleve tona, përballë mëkateve tona, padyshim se kjo një robi të ndërgjegjshëm ia ushqen zemrën me dashuri të skajshme për Allahun xhelle xhelaluhu. Dashuri të madhe me dashtë Allahun tebareke ue teala. Ngase subhanallah, sa i mirënjohës, edhe këtë duhet vazhdimisht të meditojmë. Këtë botë dikush me të pa dikun keq, apo sa mundohesh me të mire, me sa mundohesh me subhanallah me ju afru, që thjesht mos me mos me e shqetësu as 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 në minimum që pastaj ky shqetësim i joti me e detyru atë me ta publiku të metën tonë apo. Mundohesh me bo mirë, mundohesh me sill për një. Edhe pse ai s'e ka n'dorë as përhapjen, s'e ka n'dorë as pasojat, kurrë s'ka n'dorë apo. E sa duhet të llastohemi në këtë drejtim, në kuptim pozitiv, t'i afrohemi Allahut xhelle ue ala, apo ta falënderojmë, ta madhrojmë, t'i afrohemi me të mira, që mos na i shpërndan Allahu xhelle xhelle të metat tona. Po. Dhe megjithatë nuk kërkon prej neve deri në këtë masë do të që ta nxijmë jetën tonë apo. Paramendo, për tërë atë veprimtarinë të kaluar që e ke bë, Këtë ajo çka ka kalu, je pendu tek Allahu xhelle ue ala, dhe tash, apo, e keni farë sigurie bajagi të mirë se nuk del ajo mu inshallah. S'ka më prej saj kurrë se e kom kry atë apo. Është një dosje e mbyllur që është e vulosur në fund të saj me vulën e i penduar. E kjo nënkupton se nuk hapet. Apo i penduar nuk hapet më kjo apo. Se është dosje e posaçme diku që unë e kom mbyll. E ai që na i mbyll dosjet tona, apo dhe nuk lejon që të hapen kurrë. Madje ai që tenton veç me na i hap, e Allahu e dënon. Nëse kush i ndjek të metat e një muslimani, ia ndjek Allahu të metat e tij. Apo, shiko, deri në cilën masë të mbron Allahu xhelle ue ala, kujdeset për ty, të mbulon. Andaj, padyshim se sa herë kjo të na kujtohet. Wallahi për një prej këtyre mëkateve është e mjaftueshme me e dashtë Allahun xhelle ue ala dashuri që tejkalon çdo dashuri në këtë botë që kemi ndaj dikujt tjetër. E mos flasim për dhjetra e qindra mëkate të shumta që janë bërë e që do të bëhen në vazhdimësi derisa të vdesim e që në vazhdimësi Allahu xhelle ue ala na mbulon dhe jo vetëm që e mbulon mëkatin, subhanallahu, por edhe na ruan nga pasojat e tij. E sheh në sabah, opet njerëz që ashtu po dojnë. E sheh opet rreziku që ashtu po vjen. Apo, se ka mundësi të me ta mlu, ta mlujmë. Apo, mirë po, respekti tani bjen, ka pak. E sheh se opet, o, madje nganjëherë me gjithë mëkate, po shtohet respekti. Ose po shtohet rrizku, kupton. A gjitha këto mirësi nga Allahu xhelle ue ala, nuk duhet me kalu para njerit të pavrejtuna, thu se s'po bëhet kurrgjë, ose thu, thu se dikush e ka borxh me të mlu ty e mua, kupton. Por gjitha këtë i bën për shkak se është gafur apo. Andaj Allahu xhelle ue ala na mbulon. Dhe si pasojë e kësaj mbulese, që sa më tepër na e dim vlerën e kësaj. Dhe e lexojmë emrin e Allahut El Ghafur, padyshim se përjetimi i parë, ndikimi i parë i tërë kësaj është të na shtohet dashuria ndaj Allahut xhelle ue ala. E dyta, vëllezër të nderuar, është që sikur që e përmenda, kupton, edhe më herët në kuadër të asaj, kupton, është që kur e kuptojmë se Allahu xhelle ue ala qenka Gafur, apo në kuptim të hiperbolës, zmadhimit të madh, se nuk e sfidon mbulimin e Allahut dhe nuk e sfidon faljen e Allahut xhelle ue ala as sasia e mëkateve, miliarda mëkate falen për çast apo mbulon. Dhe as lloji i tij, fal Allahu xhelle ue ala shirkun, padyshim se kjo duhet me e shty çdokënd prej neve që me e përmirësu gjendjen e tij, kupton. Me kërku falje tek Allahu xhelle ue ala, kupton. Andaj kush e kupton më tepër emrin e Allahut El Gafur, padyshim se pendimi i tij ose fjala e tij estagfirullah bëhet shumë më e përdorshme në gjuhën e tij, kupton. Andaj krijesa më e njohur dhe më e ditur për të, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, me një nej, duke nejt, ja kanë numëruar duke thonë 100 herë estagfirullah, kupton. Për shkak se ai e ka ditë kush është Allahu xhelle ue ala dhe sa mund Allahu xhelle ue ala me fal, dhe sa i mbulon e kështu me radhë. Allahu xhelle xhelaluhu ka përmendur në Kur'an se nuk guxon dhe nuk ka arsye as më minimale askush nga robët e tij që të zhgënjehet nga mbulesa e Allahut xhelle ue ala dhe falja e tij. Nuk guxon. Përveç se nëse kjo është pasojë e xhehlit të tij për Allahun xhelle ue ala ose është pasojë e vesveseve të shejtanit. Përndryshe nuk lejohet, s'ka kurrfarë arsye. Apo as në kuptim të madhësisë e as në kuptim të llojit. S'ki, ngase në kuptim të sasisë së mëkateve, ka falë Allahu xhelle ue ala njerëz që kanë qenë më gjynahqarë shumë se ti apo. Andaj s'ki arsye ty mos me të fal. Gjithashtu në kuptim të llojit, mëkati më i madh që është është shirku. Dhe Allahu xhelle ue ala do krijesa ua ka fal shirkun dhe mas kësaj i ka shndërruar në krijesat më të mira që ka shkelë në tokë mas pejgamberëve. Ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Andaj s'ki arsye. S'ki arsye as me vonu, as me as me u zhgënjy, as me u dëshpëru, s'ki arsye ato. Nëse emri i Allahut të jap kët komoditet, të jap kët rahati, të jap kët qetësi, që ti po e meriton ndikimin e këtij emri, sikurse Allahu thot wa inni la ghaffarun, po unë jam ghafar, por jo për gjithkënd. Limen tabe wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Që kthehet tek Allahu xhelle ue ala, beson, bën vepra të mira dhe vazhdon rrugës së udhëzimit. Gjithashtu ajeti i njohur në surën Zumar, ajeti 53 ku Allahu xhelle ue ala thot kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Thuaj o ju robët e mi që asrafu. Mos keni lënë gjynah pa bo. Nuk keni lënë mëkat pa bo. Esrafu. Shiko Allah s'po thotë ajo që jeni rujt, po e keni rrshit ka herë, apëton. S'po thotë, kanë esrafu ala anfusihim. Don e kanë tepru në mëkate. Para në don tepri mo, don Allahu alem sa është kjo. Veç Allahu din, a dim na për shembull ton ty, hajt shkruaj çka me bo biri Ademit. Ti nis nga vetja jote, apo? Ose nga çka keni. Ama ti kur nuk mund me dit çfarë marzina mund me bo një biri Ademit, apo? S'ta merr menja, sa i keq mund me kon një njeri, apëton. Sa i ulët e i ndyt mund me qenë, apëton. S'ta merr menja ty. A ke pa nganjëherë për shembull ti nisësh nga këndi yt në komunikim me njerëz. Kur ta kthen me thu, as mendja s'më ka shku që dikush qështu di me ta bo, apëton. Pse? Se ti nis nga vetja jote. Ose maksimumi që din me bo nga përvoja që ke ndëgju, apëton. Mirëpo a din sa, sa, sa gjynahqarë të flliqt në dynja e ka, apëton. Që s'ta merr menja çka din ata me bo, apëton. Krejt Allahu i njeh, apëton. Krejt Allahu i njeh, apëton. Prandaj para një nga një njohës i i i, i absolut që dituria e tij është gjithëpërfshirëse dhe nga dikush që ka emrin Es-Semi ndëgjon çdo send dhe El Basir që sheh çdo send, krejt i ka pa, krejt i ka ndëgju, krejt i din, përsëri thotë ju që e keni tepru. Do të veç unë e di çka mund bëni ju apëton. Edhe ju. La taqnatu min rahmetillah. Nuk keni arsye me u zhgënjy nga falja jeme, apëton. Subhanallahu. S'ka arsye. Ngase inna Allah yaghfiru dhunuba, yaghfiru, shiko yaghfiru, apo Allahu xhelle ue ala krejt i fal apëton. Edhe nuk nuk mundi me sfidu kurrë Allahu xhelle xhelaluhu. Kurrë. Sikurse ka në hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, o biri i Ademit, në qoftë shiko vëlla në këtë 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 thirrje, në qoftë se më vjen me falje, në qoftë se më vjen me mëkate, apo sa ke toka. Para s'ka pëllumb në tokë që s'ka bo gjynah. Qikaq me marrë me gjynah, apëtën. Ti si e qaj? Si, ke bo gjynah në vend tonë, ama, s'ka ra me bo gjynah në Afrikë, për shembull, s'ka ra me, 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 me bo gjynah në Azi, diku nëse. Thotë Allah xhelle në hadith kudsi, leu etejteni bi kurabil erdi khataja. Në qoftë se më vjen, sa ka kokrra, ose thërmi rëre në tokë gjynahe, apëtën. Çka gjynah e ki, apëtën? Sa ka zalli në tokë, apo sa ka guraleca në tokë, krejt çka ka në tokë, ti vjen me gjynah, apëtën. Edhe nuk më bën shirk. Nuk vjen me shirk, apëtën. Për shirk është trajtim tjetër, apëtën. Këtë aspekt e ki të sigurt. A gjynahe tjera s'ke lonë sen pa bo, apëtën. Le etejtuha, unë të vi ty, le etejtuke, unë të vi ty, apo? Me falje, ma shumë se që jarti me gjynah, apëtën. Wa la ubali. Kjo la ubali, as, domethonë, sikurse, sikurse mund të themi ne në kuptimin tonë, kjo bile as nuk më kushton sa me lëviz qështu, apëtën. Hiç. As lodhna për këtë punë bile, apëtën. Hiç me ta fal. Pa çfarë falje gjen? Allah inna Allaha wasi'ul maghfira. Allah falja Allahut është e gjan, nuk është sikurse na e ngushtë. Apo falja Allahut është falje e gjan. Ta fal, e të mbulon, e të nderon, e të shpërblen. Plus asaj çka çka thot? Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Ta ka mbulu, ta ka fal, S'ta përmen, plus asaj, të befason jeumul kijame, fletushkat e tuja e sheh, aty në faqen 15, ku e din që është një gjynah i shkrum, kështu kushtimisht po them, e sheh një vepër të mirë. Subhanallah, s'e kum bo këta. Allah thot, unë jam falës, apëtën. Ta mbuloj edhe ta shndërroj në punë të mirë, apëtën. Andaj përnjëme, pastaj në kuadër të saj, sikurse e kam përmend edhe në raste të ndëruar, apëtën. Mas gjithë kësaj e kupton ti, Se ai që nuk përfiton nga gjithë kjo mirësi vallahi, ku me çu atë njeri vallahi? Ku me çu atë? Shiko çfarë falje, po i thret robt e tij me u pendu apëtën. Çdo natë po zbret në qiellin e dunjas. Hel min taibin faghfiru la. A ka kush do, a ka dikush do mu pajtu me mu? A don dikush me ia fal? Shiko këtë ftesë, a s'ka nevojë për kërkon prej neve hiç? Apo? Pastaj po ta mbulon. Pastaj po të thotë që nuk më sfidon ti krejt gjynahet e tokës ti me i bo, me ardhë te unë me pendim ta fali, ta mbuloj. Gjitha këto thirrje, gjitha këto ftesa. Përsëri njeri shitet, apo mendjemadh, e shitet kishte diçka, atëherë nuk e rahaton këtë mendjemadhësi kurrë përveç xhehenemit atë. S'ki ku e çon? Vallahi dhe veç qështu e kupton drejti, qysh bashkohet mes Er-Rahman Er-Rahim edhe me çu n'xhehenem. Ka se rahmet që ta këtë kategori me çu n'xhehenem. Rahmet është për ta. Ose rahmet është për tjerët. Kriminelët e tillë ka me i falë Allah. Prandaj, shiko këtë wasiul magfira, apo këtë këtë këtë, këtë mbulesë të madhe që arrin me mbulu të gjitha krijesat e Allahut azza xhel. Të gjitha mëkatet që i bojnë ata nën këtë nën qiell dhe mbi këtë tokë. Allahu xhel-le ue ala i mbulon ata. Prandaj nuk ka arsye askush, sikurse ceka. Në çfarë lloj rrethane? Të zhgënjehet apo të thotë se valla unë shumë kum bo. Ngase i themi nëse ki problemin në sasi dhe madhësi, të bim na na çka dim. Na çka dim bim do që kanë bërë shumë më shumë se ti apo. Dhe Allahu xhel-le ue ala na ka lajmëruar se ua ka fal. Në qoftë se e ki për lloj, Allahu xhel-le ue ala ka thënë inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Krejt Allahu i fal. Dhe pej shirkut te poshtë, Allahu tebareke ue teala i mbulon dhe i fal. Ndërsa në ajet ku Allahu thotë inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah nuk e fal shirkun, por fal pas kësaj atë çka don. A ka ky ajet në surën e El Maide kundërshtim me surën Zumar? Nuk ka kundërshtim. Pse nuk ka kundërshtim? Për shumë aspekte. Një po përmendi. Falja e Allahut Azza Jall ose vije si pasojë e kërkesës ose vije si pasojë e dhuratës. Andaj Allah xhel-le ue ala fal njerëzve se kanë kërkuar me u fal, jau fal. Edhe kanjëherë ka mëkate që na s'kena kërkuar me na fal, ai na e fal. Andaj aty ku Allahu thot se Allahu i fal të gjitha mëkatet, bën pjesë kush kërkon me ia fal, s'ka mëkat që s'ia fal. Ndërsa në qoftë se nuk ka kërkuar robi me ia fal, ka dalë te Allahu me mëkate, Allahu i thot se mund të përfitosh përsëri nga dhurata e fitimit. Ngase do të shpërndahet falja e madhe jeumul kijame, përveç se shirkut. Shirkut nuk bën pjesë në dhuratë. A kuptove? Andaj kjo dallimi. Përsëri, na kërkojmë falje tek Allahu xhel-le ue ala. Po, nëse jo sa duhet, nëse jo si duhet, përsëri subhanallah shpërndahet falje e madhe dhe mbulesë e madhe jeumul kijama. Andaj sikurse e ceka hadithin e Muadhit radiallahu ta'ala anhu, apo vendosja e mbulesës mbi robin e tij jeumul kijama është pikërisht nga ky lloj apo. Paramendo gjithë ato krijesat, apo edhe Allahu xhelle ue ala me thirr me thon a të kujtohet e tedhkuru dhenbe hadha. A të kujtohet ky gjynah kur e bëjshe? A të kujtohet kjo kur menojshe? A të kujtohet kjo kur folshe? Pa dyshim se kjo të kap të kap një lloj shqetësimi, nuk je rahat. Allahu xhelle ue ala i thotë robit vet, ta kum mbulu n'dynja a kupton. Se është gafur, edhe sot po ta mbuloj, shko se i falun je a kupton. Andaj, kjo madhësi e faljes, pa dyshim se na bën që ne të përfitojmë nga ajo në këtë botë edhe në botën tjetër. Prandaj mos mos të lejojmë të nderuar në çfarë lloj situate të na bie shejtani apo e të na pamundson që të përfitojmë nga mbulesa e Allahut xhelle ue ala dhe falja e tij apo. Ngase kjo është një përfitim i rëndësishëm që duhet ta kemi parasysh apo. Gjithashtu prej dobive që i kuptojmë në kuadër të emrit të Allahut xhelle ue ala El-Gafur është se e tërë kjo falje që bëhet, e tërë ky mbulim që bëhet, apo është thjesht pse Allahu xhelle ue ala është Gafur Rahim apo. As nuk e detyron askush, as nuk ja imponon askush, as nuk ka interes absolutisht në këtë çështje. Nganjëherë për shembull, na në jetën e kësaj bote kur mbulojmë, apo nuk mbulojmë pse e kena pi burrnis. Po tash ku me çil këtë temë, apo bëhesh telashe, 100 gajle dal më mirë mshele qetu se, apo se s'do me nxjerr vetit telashe më tutje. Allahu xhelle ue ala ballafaqohet me çdo kriminel s'i bën telashe ai punë apo. Ja çil dosjet e dënon e çon xhehenem edhe absolutisht s'i bën kjo punë as shqetësim as kaos as kurrgjë apo. Ndërsa na kanjëherë dina me me mbulu dhe shpesh herë se bëhet më e madhe. E se merr tash me këtë punë vëlla. Allahu xhelle ue ala nuk e bën për këtë çështje apo. Por e bën se është gafur. Andaj na fal mëkatet tona veç pse don me na fal ato. Madje sikurse ka ardhur në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam apo ku thot laula an tudhnibu me qenë që nuk bëni mëkate do të bjen Allahu xhelle ue ala njerëz që bëjnë mëkate. që Allahu t'jau fal atyre. E po kjo s'bën me kuptu, apo se tash po gjynahe sa dush, larg asaj, edhe pse disa dietar, domethënë e kanë përmend një koment interesant të këtij hadithi, edhe pse nuk kam pas mundësi me e verifiku se a është unik te këta ulemat, po s'paku ka buru prej dietarëve dhe është për neve e mjaftueshme që me e përdor si një kuptim legjitim të këtij hadithi se fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot në qoftë se nuk bëni mëkate, nuk është për qëllim nxitje larg asaj. Dhe kështu s'është dashur me kuptu kurr. Mirëpo, kjo e dyta nuk e di a është dashur qështu me kuptu apo. Kur thonë se në qoftë nuk është për qëllim në qoftë se nuk bëni mëkate. Po në qoftë se nuk i ndini mëkatet. Apo Atëherë Allah xhelle ju hek ju apo. Po bjen do rob se mëkati është pjesë përbërëse e birit të Ademit. Çdo kush bën. Edhe ata, edhe neve na ka pru bëjmë gjynahe, edhe ata që i bjen masnej kanë bë gjynahe. Apo andaj s'ka kuptim ndryshimit me bë. Por në qoftë se jeni të përgjegjshëm përballë mëkatit apo. Apo atëherë Allah xhelle ue ala nuk ju ndron. Ama në qoftë se se unë e gafur, ju bën gjynah s'përfitoni. Ja duhet kjo jetë jetë çprast kjo jam, duhet dikush me fitu pi tij. Apo ju hek juve i bjen të tjerë që ata opet bën gjynah si ju. Se nëse ju, po, mirëpo ata përfitojnë prej emrit Allahut El Gafur apo. E ky kuptim interesant apo që të ketë në tokë njerëz të cilët e dinë që është pjesë përbërëse e jetës së gjynahi, që janë bijtë e Ademit. Mirëpo ata e ndin dhimbjen e këtij gjynahi. E ndin peshën e tij. Dhe në anën tjetër stimulohen duke njoftë Allahun se është Gafur dhe shpejtojnë me kërku falje apo. Dhe e atëherë është jeta në rregull në tokë apo. Po ndryshe s'është në rregull. Ai ai paramendo me pas natë për natë Allahu thot, a ka kush i kërkon falje? Ata në tokë se për çka me kërku falje. Do të më hiq tani aspektuit. Qysh për çka me kërku falje? Ata që nuk e ndin që bën gjynah, nuk ndin që kanë nevojë për këta njerëz nuk meritojnë me jetu. Po ka se që ka shumë, po ka, po elana që po ka tjerë, e për shkak këtyne i man Allah dhe këta. Përndryshe mos me po, laula ju mos me kon. Andaj si ka thonë mushrikët e Mekës, e si ka i ka sahabët në Medinë i ka thonë, mos me kon ju që s'bëni gjynahe. Kish me pru Allah do të tjerë, do ju. Sahabët qysh e kanë kuptu gjynahin? Në gjynah s'ka flet gjithë natën Allah. Apo e qështu po. Në qoftë se ju vazhdimisht e ndini barrën e mëkatit. Vazhdimisht e ndini ju dhimbjen e mëkatit. Vazhdimisht i druheni pasojave të mëkatit dhe përfitoni nga emri i Allahut Gafur për t'ju fal, kjo është garancë me met në tokë apo. Jo me u shndërru në melaqe pa gjynahe. Ngase çdokush prej neve bjen n'to. Mirëpo ai që ruhet, sikurse ruhet pej gjembave në tokë, po ama shumë gjemba ka, ai që e kërkume prej është me u rujt. Kjo është e kërkume prej ne, me dhonë maksimumin të ruhemi. E në qoftë se bim dikun, e kërkume prej ne është që çohemi pastaj. Mirëpo jo me thonë dikush që i shtrin për toke, apo, u shtri n'tokë, u dorëzu në gjemba, edhe me thonë se Allahu Xhele Xhelaluhu, domethonë, më ngrit mu. Jo, Allahu të ngrit nëse ruhesh. Mirëpo, edhe me marrë shembullin e jetës përditshme, apo. Në qoftë se një, një fëmi, nona e vet, sa herë t'i vesh teshat e paqa, ai don qëllimisht shkon gjuhet. Mas 5 minuta kthehet që u bona çto. Apo? Ja vesh edhe një teshat e paqa. E apet qëllimisht gjuhet. Se s'ruhet. Kthehet, çfarë nona? Luj qështu. Qështu është luj? Çm çm të vesh, s'ka me zë me të vesh, s'ka s'ka rryma shkon këtu të të latu çfarë latu jam. Apo? Kështu ka në Allah të gjel. Gjuhën gjynah, gjuhën gjynah, rreq është gjynah qatë. Tet me çmosh, ku ti vesh teshat e paqa për të bë, nuk zhytesh më. Ama zhytë, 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 qështu rri? Qështu luj, gaj qështu luj apo? Apo? Prandaj duhet me ndi se kur bjen njolla e sheh, edhe të pengon, të mundosh me mshef se s'është po po mashojnë e apo gjen ka që s'ka gajle ta falë apo. Se s'të kum pru në botë mos më njollos, unë e di që ki me u njollos se baltë atje poshtë apo. Po të kum pru në dynja që kur të njollos me kuptu që është një detergjent që ta fshin apo. E përdore. Që kjo është me kuptu apo. Dhe Allah xhele na fal kur na kërkojmë falje. Dhe na fal pse don me na fal, ngase na ka kriju për me na fal. Prandaj edhe historia e njerëzimit ka filluar kështu. Allahu xhele ue ala e ka ditë çfarë kuptimi ka ja ka këtë xhenetin atje mos hani një, një pemë atje. Çfarë kuptimi ka kjo? Krejt ja ka lejuar. Edhe në fund, qëta mos e prek. Allahu xhele ue ala e ka ditë se ka me prek. E ka ditë se pse ka kriju tokën. E ka Ademin alejhi selam e ka kriju në tokë, tani e ka shti n'xhenet. Qështu është radhitja kuranore, apo? E ka, e ka kriju Allahu xhele ue ala tokën, në tokë ka qenë Ademi alejhi selam e ka kriju, pastaj ka thonë, hin n'xhenet, do të si e konë xhenet, hin. E këtë tokë që prasë që e kena kriju, kur me e lënë këtë tokë? Qëtu ki me ardh ti? Po, është një udhëtim i rëndësishëm për me ta tregu ty historinë e njerëzimit të Ka fillu me mëkat nga ana jonë dhe me falje gafur prej anës Allahut xhele ue ala. Po, ngase Allahu xhele ue ala thot, fetelekka Ademu min rabbihi kelimatin fetabe alejh, po, Ademi alejhi selam i ka mësu, telekka Ademu min rabbihi kelimat, ka bo gjynah, po ça me bo tash? Allah ka mësu qështu, o Allah falmë apëtën. Telekka Ademu min rabbihi kelimat, apo ka mësu, ka marrë fjalë, caktume, apo fjalim, Allah ja ka shkrujt fjalimin, ka thonë lexoj qëto para meje apëtën. Si e ka lexu, Allah thot, ja ka na falë. Qështu ka të njerëzimi, qështu Allah don me komuniku me ta. Na jena dap, na përly, me zhytë, me kështu me radhë. Mirëpo, kur heshtën zërat e kërkim faljes, kur kush thot o Allah falma, do të me hiqë të një spektu. Mirëpo do të tjerë që bojnë gjynah sahi, se kjo është pjesë përbërëse e tyne, mirëpo kërkojnë falje, përfitojnë nga kjo, përmirësohen, e këtë mund të përmirësimit, e këtë mund të rregullimit, të të faljes mëkateve, tu u zhytë, tu u çu, tu u kajt, pse u zhyta, apo më vjen keq, që të për çto Allahu të ka falë apo. Që të don Allah me po të jep. Apo që të Allah se për tjerë ka Allah xhele se që zhytën kurr. Ka se që kurr nuk përlyhen, kurr. Apo a ka emër është Allah Sikurse ka në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot Muhamedi alaihi wasallam attati as-sama wa haqqa la an ta'id apo është duke pëlcit qielli dhe s'ka faj që të me pëlcit. Do nga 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 çka? Thot nga se nuk ka sa një pëllumb në ta e që s'ka melek që është në kom ose në ruku ose në sexhde. Ata kurrë gjynah s'bojnë, ata veç në kom Allahut e rrinë, A si të bardhë që s'preken kurrë, ka Allah sa dush. Apo, a ne ju na ka falë me të dobësi, apo, për me përjetu tash nevojën e Allahut xhele ue ala. Me përjetu dobësinë tonë, me e thy kibrin tonë, me e thy vetëpëlqimin tonë, apo me e shpreh nevojën për Allahun xhelle ue ala, me ngajt tek Allahu xhelle ue ala ma shpejt dhe më me mallëngjim se që ngajmë te nënat tona apo kur kena bo ni faj e kena dasht ajo me na mbrojt para babës apo. Apo e qashtu nga te Allahu xhelle ue ala, po atë ai s'ka dytin. Apo është dasht nëna me mbrojt pi babës. E te Allah, Allah po iku te ti, pi kujna me mbrojt ty, pi teje ja Rab apo. Apo eudhu bike mink. Sikurse e ka thënë këtë pejgamberi në vazhdim çdo natë, kërkoj mbrojtje te ti, pi kujt po kërkoj pi teje. Kë s'ka te, te kërkush s'ka kështu apëton. Krejt njerëzit ikin prej dikujt, në drejtim të dikujt tjetër apëton. Veç na robt e Allahut azze, ikim prej Allahut, ku shkojmë, po sillu pëshillu ka shkosh apet te Allahu kemi shku apëton. Andaj ve firru ila Allah, ikni tek Allahu xhelle ue ala. Pi kujt, apet pi Allahut ikni. Andaj ikni, Allahumme inni eudhu bi ridake min sekhatik, wa bi muafatike min ukubetik, eudhu bike mink. O Zot, Allahumme inni a'udhu bi ridake min sakhatik. O Zot, unë kërkoj mbrojtje, apo me kënaqësinë tënde të më ruash nga hidhërimi yt. Edhe kërkoj mbrojtje me faljen tënde të më ruash nga dënimi yt. Edhe kërkoj mbrojtje prej teje nga ti. Apo la uhsi thana'an alejk. Nuk kam unë mundësi me të falënderu ty apo. Se këtë mirë që po më jep ti mu, po mbron për vetës tënde nga dënimi yt, ente kema ethnejte ala nefsik, ti je sikurse e ka falënderu veten tënde apo. Andaj gjitha këto Allahu xhelle ue ala i bën nga mirësia e tij, nga bujaria e tij, nga mëshira e tij, jo që ai ka ndonjë interes për neve. Ngase Allahu tebareke ve teala në esencë ka instaluar në veten tonë apo thirrje të ndryshme, anë të ndryshme të errëta që gjithmonë do të na thirrin, na kanë thirrë dhe do të na thirrin për me bo gjynahe. E lufta që shndërrohet brenda qenieve tona për të ngadhnjy sheriati i Allahut azze ve xhel, ky është një xhihad i vazhdueshëm që Allahu xhelle do me pa të ndezur gjithmonë te ti apëton. Sa herë të fiket flaka e këtij xhihadi mbrena, s'ja vlen ti me nejt, të ec për këtu Apo? Ngase kur të fiket flaka e këtij xhihadi, nënkupton se gjithmonë është në disfavor të së vërtetës, apëton. Disë se ajo është hesht, se përderisa është e vërteta e gjallë, s'ka çare batili pa ngacmu, apëton. Kjo është e pamundshme. S'ka çare. Sa është e vërteta e gjallë, është aktive, gjithmonë reziston. Dikun ma pak e dikun ma shumë, kjo është relative pastaj. Mirëpo s'ka çare pa rezistu batili përballë, përballë të së vërtetës që po tenton të instalohet brenda një zemre që Allahun xhelle ue ala e adhuron. Andaj, edhe kjo është dobia e tretë që duhet ta kemi parasysh vazhdimisht në kuadër të kësaj që e përmenda. Andaj ka edhe dobi tjera, por po e bëjmë një pushim të shkurt e pastaj vazhdojmë më tutje. Lus Allahun xhelle ue ala që të na i falë mëkatet tona, na mbulon të metat tona, e të na mundëson që vazhdimisht ta kuptojmë nevojën e madhe që kemi për Allahun xhelle ue ala. Ta kuptojmë se nuk mundemi pa Zotin xhelle ue ala. Wallahi as me lëviz, as asgjë me u pa të apëton. Kjo është realitet që ndodh kështu. E kuptohet e s'e kuptohet qështu është. Apo, mirëpo bëhet jeta shumë më e këndshme edhe kur e kupton atë. Apo, ngase unë e kam kuptu se Allahu do të më fal e ti paske nevojë për të. E ai tjetri që s'e ka kuptuar, ai ka nevojë, ai ka më nevojë më shumë se unë apo. Andaj çdokush ka nevojë për Allahun xhelle ue ala. Mirëpo jeta bëhet e këndshme dhe e lumtur dhe e mirë kur ne e kuptojmë se kemi nevojë dhe në kuadër të kësaj nevoje i përulemi e e lutim apo e hudhemi përballë tij, pa, para tij, dua të them. Dhe këtë mund dhe këtë hudhje dhe këtë nënshtrim e sheh Allahu xhelle ue ala duke lut një rob i shkret, një Zot të gjithëfuqishëm apo. Dhe kur kjo pamje bëhet në këtë dunja, kjo është ajo që e kënaq Allahun xhelle ue ala më shumë apo. Allahu na të na mundëson që gjithmonë të jemi nga ata që e ndiejnë nga zemra dhe dhe, dhe, dhe thellësia e saj e ndiejnë nevojën që kanë për Allahun xhelle ue ala. Për çdo gjë, edhe për mbulimin e të metave dhe mëkateve tona. Me kaq po e përfundoj këtë pjesë, sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi sallam taslimen kethira.